الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. الله نفلندروي بريتي فالي دن ديم كركوي دش ماي سنو كي تاكون أدوري ما أسكوي ما تدريت بربت صلود نسي محمد يشرف ذي درقوار تي باك يدى مشير الله تشوشين بيتم بي فاميلا نتيم بي شوكت تي ذن بي تجيط عطا شاي برسيل المتمير دي ديتن اكاميتت غانا ترشمارية تسيلن الله يان بيلي ربر وتاوت اشي بوري تانون كا جروايا ذي جروايا تانون كابوري dhe ase si që burri tanon ka burra dhe gruaja ka gruaja, ashtu si që pretendojnë disa. Prandaj Allahu u gjel nga tradita e ti në tokë e bëri që, pasi që burri anon ka gruaja dhe gruaja ka burri, që ata dy të bashkohen dhe ata dy të marton. Dhe martesën e bëri që qëtë nderë, të jetë respekt, dhe në përmjetë saj, muslimani të përfiton shumë mirësi. Martesa që thonë shpirtin, martesa e rehaton zemrën. Martesa i amundson njerëzit që ta shton diturinë e tij dhe devotshmërinë e tij dhe martesa i ruan nderin e tij. Martesa i amundson që të lindë fëmijë dhe të ketë trashëgimtar. Dhe martesa i jep mëshirë dhe i shton dashuri dhe shumë e shumë mirësi. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem i nxiti besimtar që të martohen dhe tha: "Ya ma'shara shabab, men istata minkum al-ba'ata falyatazawwaj." O ju të rinj, nëse keni mundësi që të martoheni, atëherë martonu. Pra besimtari nëse e zbaton urdhin e pejgamberit të Allahut, atëherë do t'i bindet urdhit të pejgamberit të Allahut. Ai i cili bindet urdhit të pejgamberit të Allahut, padyshim se do t'i bindet edhe urdhave të Allahut. Edhe me të Allahu do t'i jep shumë shpërblime dhe do t'i jep shumë mirësi. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem me një rast kur i erdhën disa njerëz dhe mendonin se adhurimet të cilën i bën pejgamberi Allahut janë pak dhe se duhet shumë. Dhe shkuan tre veta tek pejgamberi Allahut e njëri prej tyre i tha pejgamberit Allahut se unë nuk do të martohem dhe jetën time do ta kaloj të tërën si beqar me qëllim që sa më tepër të adhuroj Allahun azza xel. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem i emohoi një gjë të tillë dhe i tha pejgamberi Allahut se unë jam pejgamberi i Allahut, mirë po jam i martuar. Dhe pejgamberi i Allahut tha femen raqi bi an sunnati felejse minni. Tha i cili largohet nga kjo rrugë ime, nga kjo traditë e imja, tha nuk është prej meje. Prej sunetit pejgamberit Allahut është që të martohet ajo grua e cila lind. Dhe tha pejgamberi i Allahut te zawaju el velud el wadud. Tha martoni ato gra të cilat lindin, sepse unë do të krenohem me numrin e juaj i ditën e kiametit. Pra, pejgamberi i Allahut na nxiti që të martohemi me ato gratë që lindin fëmijë. Dhe ato gratë të cilat lindin më shumë fëmijë me qëllim që të shtohet ummeti, e kur shtohet ummeti padyshim se ne do të jemi më të fortë dhe me neve do të krenohet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe Allahu do të na japë edhe më tepër bereqet. Kjo nuk do të thotë që mos martohen ato gratë që nuk lindin asesi. Mirë po, ato që lindin padyshim se kanë peshë dhe kanë më shumë vlerë për shak fëmijëve, të cilët do thotë neve na lindin. Martesa është një prej shenjave të Allahut. Dhe Allahu subhanehu ve teala e cek në librin e tij dhe thotë: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha." Pra se prej shenjave të Allahut është që prej jush Allahu krijoi për ju bashkëshorte, të ku tek ato do të gjeni mprehje. Dhe tha: "Wa jala bainakum mawaddatan wa rahma." Dhe mes jush Allahu bëri që të keni mëshirë dhe të keni do thot dashuri. Gjithë pejgamberët e Allahut të zogjel u martuan, sepse kjo ishte tradita e Allahut në tokë, edhe neve nuk na mbetet një gjë tjetër përveç se të martohemi. Madje të partan e urrenin që njeriu të jetë beqar dhe të rrije ashtu beqar. Preferohet prej sunetit pejgamberit Allahut kur njeriu martohet të lutet për te, për ata të cilët do thot janë martuar. Dhe prej sunetit pejgamberit Allahut është që t'i thuhet atyre barakallahu lek wa baraka alejk wa jema bainakuma fil khair. Pra nëse një musliman martohet, preferohet që ta bësh këtë lutje dhe t'i thuash atij Allahu të bekoft ty dhe pasardhësit e tu dhe Allahu juve të dyve ju dhasht mirësi. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem na bëri me dije siç e cek edhe marrat se në martesë ka shumë shpërblime. Njerëzit ose besimtari kur të martohet besimtari me besimtarën, prej ati momenti kur të martohen, Allahu do t'i shpërblen ata, madje edhe për marrëdhëniet e tyre, Allahu ka bërë që të kenë shpërblime. Dhe këtë kur e ceki pejgamberi Allahut në mesin e sahabëve, u çuditën sahabët. I tha: "Ya Rasulullah, po dhe për marrëdhëniet e tona me gratë e tona, do të kemi shpërblime?"
Tha pejgamberi Allahu, tha, a e keni parë? Tha njeri i cili shkon dhe bën imoralitet, pra bën kurvri, dhe e merë ndëshkimin e ti për gjitha ato veprat e ti. Tha edhe a i cili tha, epshin e ti e largon në halal, edhe a i do të ketë tha shpërblime. Pra njeri ju edhe në mardhënjët me gruan e vetë do të ketë shpërblime, dhe kjo logaritje do të thotë prej sadakas. Prej sunetit pejgamberit Allahut është që prindit kur i vjen një gjallë, t'ja kërkon vajzës së vet dorën, preferohet dhe pëlqehet që ai t'ia japë atij i cili është fetar, i cili është me moral të mirë dhe me sjellje të mirë. Prandaj thot pejgamberi Allahut, thot idha ja e kum men tardawn dinehu. Tha nëse ju vjen një njeri i cili, të cilët ja pëlqejnë atij fen, wa khuluquhu, dhe moralin e tij, thot fezu wujuhu, thot men edhe marton atë me vajzën e juaj. Sepse nëse ti nuk e marton vajzën tënde me atë njeri i cili ka fe dhe ka moral, atëherë padyshim se ka për me ta prish vajzën tënde. Sa e sa vajza kanë qenë të ndershme dhe kanë qenë fetare dhe kanë qenë madje edhe me mbulesa, mirë po burrat e vet ua kanë prish fen dhe ua kanë prish sjelljen dhe ua kanë largu mbulesat, e kush e merr fajin për këtë, padyshim se fajin do ta marrë përgjegjësi i vajzës, sepse ai e ka martuar me atë gjallë i cili nuk ka pas fe. Prandaj preferohet dhe duhet që prindit t'ia japë atij i cili ka fe. E njëjta vlen edhe për vajzën. Ashtu siç ta mësoi pejgamberi Allahut se tun kahu el mar'atu li arba, se martohet vajza për katër gjëra: për bukurinë e saj, për pozitën e saj, dhe për pasurinë e saj dhe për fen e saj. Pra për këto katër gjëra martohet një vajzë. E nëse e ka pasurinë dhe ti e merr për pasuri, mirë po nuk ka fe, atëherë dije se ke për me dështu, sepse pasuria do t'i humbë. Nëse e merë për bukuri dhe e merë për pozitë të saj, dije se ato një ditë për ditëve do t'i humbin, kurse nëse e merë për fe, ajo do t'i mbete gjithmonë me lena lotë, dhe me te do të shpëtojsh dhe ke për me fitu të gjitha. E nëse aje posedon fen dhe i posedon edhe qerat, atëherë dritë mbi dritë dhe mirësi mbi mirësi, dhe kjo padyshim se lejohet, dhe këtë begatia jep Allah vetëm se ati kujtë dënë. Cekët për një rast për një djetar i madhë në mesin e tabinve, njëndër djetarët matë mëjnë në mesin e tyre, Said ibn Musejib. Cekët se ka qenë djetar i madhë dhe ka pas një vajzë të bukur, të cilën ja kërkonin mbretërit dhe sultanët e asaj kohë, mirë po nuk ja jepte askujtë. Vajza e tij ishte ndershme, ishte fisnike dhe ishte njështu do thotë me dituri të shumë. Një ditë prej ditëve, Saidi e shef se nxënësi i vet po i mungon disa ditë me radhë. Dhe pasi që vjen pas disa ditëve e pyet dhe i thot se ku ishe, nuk pa këto ditë. I thot se gruaja ime më ndërroi jetën dhe nuk pa ta mundësi që të vi. E atëherë i thot, e po mirë, a u martove? I thot jo. Ta kush më jep tha mua tha grua? I kam vetëm se 3 dirhem tha në xhepin tim. Fukara i mirë. Mirë po i devoshëm dhe asket. Kur ja cek një gjë të tillë, pasi që përfundon dersja, ai shkon në shtëpinë vet. Dhe shkon që ta iftar, sepse ishte koha iftarit. Shkon në shtëpinë e vet, nuk kishte asgjë përveç se vajt dhe bukës. Dhe e bën gati iftarin e tij, ndërkohë troket dikush në derën e tij. Dhe kur troket në derën e tij, i thot kush është, thot jam Saidi. Ky fillon që të mendon se cili Said, nuk jam mirë të mendja fare se kam mundësi që të mësuesi i tij. Sepse cekët për Said ibn Musejib se 40 vite nuk ka dalë jashtë shtëpisë, vetë destinacioni i tij ka qenë shtëpi dhe xhami. Askun diku qëtër. Nuk jam mirë të mendja se është mësuesi i ti. Kur e hapë derën, e shef mësuesin e ti. Dhe i thot, mirë se vjen, thot, hyn, thot, jo, thot, ka marë, thot, me një manet. Largohet pak, dhe thot, kjo është vajza ime. Vajza ti ishte pas shpinës e ti. Dhe thot, une po ta martoj vajzën ti me për ty. I mirë, fukara, mirë po i sinqert me Zotin e ti. E mësuesi i vet i ia dha vajzën e vet, të cilën vajzë kërkuam mbretër edhe sultan, nuk ia dha askujt. Mirë po edhe pse ishte fukara, edhe pse ishte i mirë, mirë po kishte fe dhe kishte moral, dhe e martoi vajzën e vet me te unë e cekall merrat, se tek partan e kanë urrë që një njeri të jetë beqar, të rrin pa grua. Edhe në këtë rast i thot se nuk doja që ti të rrish ashtu, prandaj ta sjella vajzën tek ti. I grati kur him brenda s'di çka të bën, habitet, gëzohet tepër.
Mirë po nuk kishte në shpinë e vetë asgjë. Shkon, i tregon nënës e vetë. Dhe nëna vetë kur vjen, i thot birit vetë, thot nga gëzimi ma, thot ma lejot disa ditë, tre ditë, deri sa ta përgadit i tha këtë nuse për ty, e pas ta i tha, do të njështë adhëndra. Pas tre ditëve vjen, dhe hynë në shtëpi, dhe ma vonë do të bëjt, do të thot burri i saj. E kështu Allah i nderon ata njerëzit të cilët janë të sinqert me ta. E a njeri i cili padyshim se e marton vajzën e ti, për atë person i cili ka fe, dhe ka moral dhe ka sjedje, me lejnë Allah do t'ja ruje vajzën e vetë, dhe do t'a nderon, dhe do t'a fisni kiron. E nëse dëshiron t'a prishish, t'a shkatrojsh vajzën, apo gjallin, atëre do t'a martoj për një vajzë, apo për një gjallë, që nuk kanë fe dhe nuk kanë moral, dhe njëri me qetrin e shajnë, ofendojnë, madje edhe e rahin, e pastaj kur ndodhin problemet, atëre më vetëm se është vonë. Cekët për një njëri i cili ka pas emrin Mubarek, ka qenë punëtor me një kopsht, edhe pronari ati kopshin një ditë për ditëve kur vjen, i thot shërptorit, punëtorit ati, i thot nasjel, thot disa frute nga kopshti, sepse i kam disa musafir. Pasi që ja qon ato frute, dhe pasi që i provojnë e shofin sa ato frute, nuk janë të ambla, po janë të tharta, dhe i thot, o finan, o Mubarek, i thot ti mi sole këto mirë, po nuk qenë kanë të mira, thot ja nuk i provove, thot une preja saj dite kur kam artë ti dhe kam fillu që të punoj, preja saj dite kur asnjëherë nuk kam shiju ndonjë prej frutave të kopshtit tan, dhe kur e dëgjon pronari kopshtit gëzohet tepër dhe shef devotshmërinë e tij, dhe nga gëzimi i madh i ia jep vajzën e tij. Dhe si rezultat i asaj martese, do t'i lindë një fëmijë të cilën e emërton me emrin Abdullah, dhe ai më vonë do të bëhet një dietar i njohur, Abdullah ibn Mubarak. Pra Allah zogjel pra asaj martese, i dha fëmijë me të cilën u krenuan muslimant dhe do të krenohen me të deri ditën e kiametit. Ky është rezultati i një martese me njerëzit të hajrit dhe të devotshëm. Pra neve Allah në nëzit dhe pejgamberi ti në nëzisin që të martohemi dhe mos të rrimi beqar, sepse në martes ka shumë dobi dhe martesa ta mundson që ta ruash syrin tan, ta ruash organin tan dhe martesa ti shton shumë mirësi dhe ta shton edhe rëskun e ata që nuk martohen nga friga se Allah, ose nga friga se do të bëhen më të varfër dhe se nuk kanë mundësi, Allah u ashton pasurin dhe u ashton begatin, leta din gjithë ata, sepse me martes, Allah do t'i shton gjitha ato, dhe do t'i hapë shumë dyjer të rëskut, dhe jo t'ja mbetet vetëm se ti të martosh, dhe t'a ruash në derin tanë, dhe t'a ruash syrin tanë, dhe me të tentosh e në përmit martesës, t'i shtosh devoçmërin tanë dhe imanin tanë, edhe me të do të t'i afrosh edhe ma te, por do të të zotit tanë. Pra martesa që nga me vlerë, paska pesh dhe paska vlerë, dhe paska do thot emër apo qëshje do thot shumë të lartë, e jo në mbetet që ne të zbatojmë atë, e mos t'i largojmi asaj me pretekset të ndryshme, se nuk ka mundësi që të martojmi, nuk kemi mundësi që ta gjejmë, ose nuk ka kështu e nuk ka kështu, të janë gjitha pretendime të kota, dhe janë do thot pretendime të cilat nuk ka do thot në të bazë, dhe nuk ka arsye të shëndosh. E lusë Allah në zogjel, që ta mëson prej atyre, që ta mëson që t'jemi prej atyre të sire do thot, e qojmë këtë amanet në vendin ton, edhe lusë Allah në që gjdo beqar të marton, dhe gjdo beqare të marton, edhe lusë Allah në zogjel, që ata të marturit Allah begati të ju jeb, dhe lumëtoni në jetën e tyre do thot Allah të zbret, edhe lusë Allah në që ata musliman, t'ua mëson që të kenë fëmi të kajrit dhe të trashëgohen me fëmi dhe thot, të sjetë janë të devotshëm dhe janë të kajrit për këtu me dhe kullu e kovli adha, wa astaghfirullahi li, wa lakum, alhamdulillahi, rabbil alamin. Allahu, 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 Allahu